Mënyrat e përdorimit të qepës kundër së mundjeve. Qepa është një nga perimit më të mira dhe më të shëndechme të nëntokës. Ajo mund të shkaktoj lot dhe me gjitha të qepa është shumë e rëndësishme për organizme sepse mban larkë së mundit kronike. Qepa përmirson imunitetin, regulon nivelin e shërqerit në gjak, ullë kolesterolin, bronzë dhermën dhe trajton e reumatizmen. Si ta përdoni qepën kundër së mundjeve dhe problemeve shëndetsore. Qepa mund të përdorit me efikasitet kundër etheve, rënjës të flokove, infekcioneve të veshit e të tjerë. Kolla Qepët përmpajnë sulfur që lufton bakterit dhe mikrobet që shkaktojnë kollë. Prijeni i gjusmën e qepës hollë dhe së i me sheqer kaf. Qepët e sheqer osura mund të hajnë dy herë në ditë kundër kollës. Blokimi rrugve të frimarjes Përzjeni qepën e grirë me vajtë arrosë të arros e kokosit, dhe më pas me këtë past, lujni krarorin. Mbulohoni me një peshqirtë dhe të të vëreni se si qepa do të ndimojnë në shblokimin e rrugëve të frimaris nga sekrecionet. Temperatura Nëse keni temperatura, lujni shputat e këmbëve me vajnë e arës e kokosit dhe më pas në pjesën e harkut, vendos një feta të hola qepe. Bështin një këmbët me qese plastike dhe vish një qerape. Qepët duhet i mbani në shputat e këmbës gjithnatën që të përthithin toksina dhe të ullin temperaturën. Të vjellat, grijen i qepën hol, vendosen në një namë dhe shtrydheni i lëngun. Më pas, shtoni pak qajnë në gjiku të ngrotë. Pas i si lëngu të jetë ftohur, pini 2 lukë qaj, ka lëngu i qepës dhe 5 minuta më vonë të njëjtën sasit të qaj të nene gjikut. Këtë të trajtim duhet të apërsëris një dhejsa të vjellat të mbarojnë. Infekcionet e veshit, grini një qep të plot dhe më pas futën i në një qërape të pas të pambuku. A të vendostën i mbiveshin e së që të përthith infekcionin. Qepa për pastrimin e ajrit. Qepën mund të apërdoni edhe për pastrimin e ajrit, duke vendosur copat të, të saj në përzonat të ndryshme të shtëpis. Ajo do të përthith të gjitha bakteret dhe të viruset nga ajri. Rënja e flokbe. Zjeni një kokor qep dhe lëngun e saj përdorini për të larguar flokun për para se ta lani me shampo. Lëngu i qepës do të përshpitoj rritin e flokut dhe do të parandaloj rënjën e ti dhe gjithashtu do të, të shdukës bokëthin.